Një vajzër e studente filialit të Universitetit të Tiranës në Kukës është vetëhetur nga njëra prej zyrave të policisë, teksa ka qenë duke dëshmuar përpara eksperteve për një denoncim që ka bërë jati i saj për rrëmbimin e vajzës së tij. Sipas policisë bëhet e ditur se shtecja me inicialet AC 20 vjeç, banuese në Tropoj, studente e vitit të dytë dega infermerinë në Universitetin e Kukësit, është thirrur në ambientet e drejtorisë së policisë për të dhënë deklarimet përkatëse. Jati i saj gjatë ditës së djeshme ka denoncuar në polici se vajza në fjalë është shërmbyer. Nga ana tjetër, policia menjëherë ka filluar veprimet hetimore, duke bërë të mundur gjetjen e saj në qytetin e Kukësit, dhe vetë ajo ka deklaruar se është larguar me dëshirën e saj. Marrja e deklarimit është bërë sot nga dy punonjës policie me atributet e oficerit të policisë gjyqësore dhe në pranë të një psikologe, me miratimin edhe të prokurorit. 20 vjeçara gjatë gjithë kohës ka qenë shoqëruar nga daja i saj, i cili nuk ka qenë i pranishëm në momentet e deklarimeve. Pas përfundimit të veprimeve dokumentare, vajza në një moment depresioni është afruar tek dritarja e zyrës që ndodhet në katin e 3 të godinës, duke u hedhur prej saj. Menjëherë është dërguar në spitalin në Kukësi duke i dhënë ndihmën e parë mjekësore dhe ekipi mjekësor po punon për ekzaminimin e dëmtimeve të pësuara. E dëmtuara momentalisht është jashtë rreziku për jetën. Ndaj dy punojësve të policisë që punuan për marrjen e deklarimit, është marrë masa e pëzullimit deri në sqarimin e rrethanave të ngjarjes.